Shoqata e biznesit të vogël dhe të mesëm i kërkoi këtë të njëjtën qeverisë që të rishikoj ligjin për faturën elektronike. Duke qenë se aktiviteti ekonomik pas pandemisë nuk i është rikthyer ende normalitetit, zbatimi i kësaj reforme është një kosto të shtuar për biznesin. Është një lloj si një smur që sa fillon të ngrihet atë vati, ti i thua ngrihet dhe vrapo. Prandaj themi që vitet që ishte pandemia, gjendja aktuale e biznesit, prandaj e kundërshtojmë me forcë. Tërë shtyhet në kohë, koha se the nuk po marr përgjigje kohë. Koha nuk është në dorë as tonë, as të qeverisë. Duke ecur, duke parë, mund i bëjmë thirrje qeverisë, nuk është vonë kurrë, që ajo ta rishikojë, siç rishikovi dhe çështën e të vështirë kur uli pragun edhe e pa që kishte gabim. Një tjetër arsye pse bizneset kërkojnë shtyrje është fakti se njësitë ekonomike të vogla menaxhohen nga familje që s'kan njohuri ekonomike, ndërsa kërkohet gjithashtu që qeveria të rimbursoj kostot e këtij shërbimi të ri. Kuptojmë që çdo teknologji e re është më mirë. Po problemi është sa të përgatitur jemi. Mos harroni se biznesi i vogël ka edhe mangësi, domethënë nuk kemi njerëz, domethënë bizneset jo me aftësi të mëdha intelektuale. Domethënë ka biznese familjare që nuk mund të është shumë e vështirë. Ana tjetër, gjëja më e rëndësishme që kemi kërkuar ne si biznesi i vogël, duhet të rimbursohet gjithë kjo kosto. Pavarësisht kërkesave të biznesit dhe kontabilistëve, qeveria duket se për momentin nuk ka në plan të rishikojë afatet e kësaj reforme, e cila detyron çdo biznes të mos plotësoj më fatura me dorë, por vetëm elektronikisht, nëpërmjet një programi kompjuterik i cili duhet bler në treg.